Vendosëm të mos jemi pjesë e kësaj seance, si rezultat i paknaqësisë tonë me përcaktimin e qeverisë e koeficientit nga qeveria e Republikës së Kosovës. E thamë edhe në seancë që ky është një koeficient i mjerimit, një koeficient që thellon varfrinë në vendin tonë, një koeficient i cili demotivon të rritë të rejat që t'jenë nesër pjesë e shërbimit tonë publik, pjesë e policisë, pjesë e ushtrisë, pjesë e zërfikësve, pjesë administratës shtetërore, pra është një pagë e papërballueshme, pra një pagë e cila e shpraz Kosovën, një pagë e cila e thellon varfërinë në vendin tonë. Pra në shoj paknaqësie me këtë vendim të qeverisë, ne sot vendosëm që ta bojkotojmë këtë seancë. Tajri ministri Murati tha që opozita dhe sindikatat edhe persona të tjerë kanë përmendur edhe shifra imagjinore sa i përket vlerës të koeficientit. Ai tha se 105% mundësia edhe vitin e ardhshëm është 110. Absolutisht. Absolutisht, domethënë në qoftë se do të ishin vlera imagjinore, ata do duheshin të debatojmë dhe të argumentojmë tash 2 muaj. Prej kohës kur e kanë sjell ligjin për paga në kuvendin e Kosovës, ne do duheshin me argumentu dhe me debatu dhe ne më jap argumentet tona pse s'është imagjinore dhe ata më jap argumentet e veta sepse s'është sepse duhet me qenë 105. Por ju e dini që ky koeficient nuk ju kanë nështruar një debati në kuadër të parlamentit të Kosovës. Pra, ky është një diktat që vjen nga kryeministri Kurtit, një koeficient i cili e ka përcaktuar ai personalisht dhe këtu s'ka të bëjë me asnjë partner tjetër i cili ka qenë pjesë e këtyre diskutimeve. Ç'a do të bëni tash si parti? Sot për sot normalisht do ta bojkotojmë seancën, do të si rezultat i paknaqësisë dhe ne do të vazhdojmë me tutje normalisht shprehim paknaqësinë tonë, angazhimet tona sa i përket politikave në vendin tonë. Faleminderit. Deja, mënaj që në radhë parë, më shumë se 60% të shërbyzve civil, pra nuk i përmbush, dhe më thonë, nevojët e tyre elementare për t'i përmbush shpenzimet e tyre mujore në vendin tonë. Pra ndaj, ky koeficient e them me plët kuptim që e zbrazë Kosovën. Faleminderit. Po, sot qeveria Kosovës ka marrë një vendim për vlerësimin e koeficientit për paga, që është mjaft atak në punëtorët, në përgjësi, dhe mund them që kjo qeveri me qëllim nuk e ka deklaruar sot, deri sot koeficientin, vlerën e koeficientit, për arsye të mashtrimit tyre, dhe mu përket, mendoj që sot është ajo pika kulminante e mashtrimit kësaj qeverie, sepse në shumicën e digasterëv janë ulur pagat dhe pothuajse janë simbolike rritja e pagave në digasterët caktume. Prandaj, ne si Aliancë për Ardhmërinë e Kosovës do të shiqojmë gjitha mundësitë e kësaj çështje dhe do dalmi me qëndrim të prerë. Ajo që mund them, sot gjithë shërbysit civil, pa përjashtime, janë të zhgënyrë thellësisht me këtë qeveri. Po, ministri tha që rritet me 20% me shtesa koeficientit dhe nuk mbetet. Po, nga ky kryeministër kemi pa që ka fjalë mashtruese, dhe asnjëherë nuk ju ka përmbajt premtimet dhe sot e dini edhe vendimin që e ka marrë kjo qeveri dhe ma nuk kam bet hapsir që ti besohet këti kryeministri. A keni me tentu me qulandë në gjukatë kushtetuse për mes avokatit popullit ose... Po, saj përket kësaj, ne do të shqyqojmë edhe do të marrëmi vendim së shpejti si parti dhe pastaj do të njoftoni me kohë.